Fiona, të përshëndes. Tashmë shkresa e prokurores ka mbërritur edhe në kuvendin e Shqipërisë. Çfarë ka vendosur këshilli mandateve? Të përshëndes, Emilian. Shkresa e prokurores Elona Aldora është depozituar në ambientet e kuvendit të Shqipërisë. Në fakt, kjo shkresë është zbardhur dhe në të citohet ekzekutimi i vendimin e formës së prerë për Ervin Saljanin. Megjithatë, këshilli i mandateve, sikurse e kemi raportuar edhe më herët, nuk do të mblidhet. Burime në fakt brenda radhëve të Partisë Socialiste, por edhe brenda parlamentit sugjerojnë përveç se nenit 71 të kushtetutës, edhe nenin 13.3 në rregulloren e kuvendit të Shqipërisë. Për ta cituar Emilian, këshilli shqyrton rastet e pasdjetmërisë sipas nenit 69 të kushtetutës, si dhe bën verifikimin e mandatit të deputetit, i cili zgjidhet gjatë legjislaturës kur krijohet vakancë mbi bazën e vendimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pra, për ta cituar, është ky neni 13.3, të cilët socialistët kanë diskutuar dhe me këtë argument burime brenda tyre thonë se ditën e sotme nuk do të ketë mbledhje të këshillit të mandatëve për Ervin Saljanin, por vendimi për të do të zbatohet me njëherë. Pra, një vendimi cili do të zbatohet pa procedurat të tjera, por në mënyrë automatike. Tani më edhe shkresa është zbardhur, e mbritur në kuvendin e Shqipërisë dhe do të shihet se kur mund të kemi ose jo ndoshta një komunikat zyrtare për edhe heqjen e mandatit. Me qënë se si pas nenit të lartë cituar Emilian, ky komision i regulatorit dhe i mandateve mblidhet vetëm në rastet kur krijohet vakancë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Pra, në rastet kur kemi krijimin e vendit e postit të ri, që do të pasohet emri që do të pasohet Ervin Saljanin dhe jo në kushtet kur Ervin Saljan, për Ervin Saljanin ka një vendim të formës së prerë. Faleminderit Fiona Xhafaj për këtë komunikim të drejtë për drejtë.